Një ditë para ardhjes së Eurokomisarit për zgjerim Johannes Hahn në Shkup, mbetet pezull dërheqja e paralajmëruar e kryeministit Nikola Gruevskit dhe data e zgjedhjeve 24 prilli. E ndërmjetësuesi Peter Van Houten tha sot se është i bindur se kryeministri Nikola Gruevski do të jap dërheqje në afatin e caktuar, ashtu siç është e paraparë me marrëveshjen e Perzhinës. Ai quajti spekulime të pastra zërat për shtyrjen e datës së dërheqjes së kryeministrit. Ajo është spekulim i pastër. Nuk kam asnjë dyshim se kryeministri do t'i përmbahet zotimit të dhënë dhe marrëveshjes të arritur në Perzhinë më herët. Nëse ka problem lidhur me këtë çështje, ne do të merremi me këtë kur të vijë koha, por nuk kam asnjë dyshim se ai do të respektojë zotimet e tij. Por katërsha e partive politike nënshkruese të marrëveshjes janë në pritje të fjalës përfundimtare nga Eurokomisari Johannes Hahn, i cili nesër më rrin në Shkup për të vlerësuar procesin e deritanishëm të implementimit të marrëveshjes së Perzhinës, por edhe për detaje tjera që kanë lënë pezull finalizimin e kësaj marrëveshje. Zëdhënësja e Komisionit Evropian Maja Koçiançiç thotë se Eurokomisari Hahn në Shkup do t'i përcjellë porosinë partive politike për të përmbushur ato detyrime për të cilët janë marrë vesh. Në këtë drejtim, ai do të përsërisë obligimet që do të duhen të përmbushen nga marrëveshja që ata e kanë nënshkruar, duke përfshirë këtu edhe nevojën për të siguruar kushte për zgjedhje të besueshme, duke u bazuar në afatet për të cilat ata janë marrë vesh. Në të njëjtën kohë, ai do të përsërisë nevojën për zbatimin e reformave urgjente, për të cilat janë dakorduar vetë ata. Eurokomisari Hahn njëkohësisht edhe përmes një komunikate ka bërë të qartë se 15 janari është afati kyç për marrëveshjen politike dhe zbatimin e saj, që siç thuhet është e rëndësishme për qeverinë dhe për qytetarët e vendit. E një nga pikat kyçe të marrëveshjes është edhe dorëheqja e kryeministit Gruevski. Kryesia e VMRO do pomonej spritet që të vendosë për dorëheqjen, por edhe për kandidaturën për kryeminist të ri, i cili bashkë me qeverinë e përkohshme në afat prej 100 ditësh do të duhet të organizojë zgjedhje të lira dhe demokratike, të caktuara për 24 prill.